paste. Kundërshteti që i vret grat, ishte motoja e një aksioni simbolik para Këshillit Prokurorial të Kosovës, e organizuar nga organizata jo qeveritare Qika. Ky aksion është bërë për të kërkuar shkarkimin në krye prokurorit Kujtim Unishi, pas rastit të SBH-të Murinës, e cila u vra nga ish bashkëshorti një vit më parë. Si pas kësaj organizate, vendimin nga gjykata kushtetuese në lidhje me rastin, e thot qartë që shteti ja mohoi SBH-s të drejtën për jetë, duke shtuar se ajo u vra sepse policia e Kosovës në Gračanicë dhe prokuroria themelore në Prishtinë kanë dështuar në përmbushje në detyrimeve të tyre. Ata po sillen, thuaj se nuk e kanë lezuar vendimin, e thuaj se nuk ka ndodhur asgjë. Andaj sot e sollën vendimin e gjykatës kushtetuese para kryeprokurorit të shtetit. Vendimi e thot qartë që shteti ja mohoi SBH-s të drejtën për jetë. Ndërkohë nuk ka asnjë dorëheqje e lënë me shkarkim të personave përgjegjës. Por ne nuk do ta lejojmë asnjëherë që ky vendim, kaq i rëndësishëm për të drejtat e grave në Kosovë, të kalojë në heshtje. Po ashtu edhe Adelina Berisha nga organizata e rjetit të grave, theksoj se edhe drejturia e përgjithshme e policisë duhet të bëj edhe shkarkimin e zyrtarëve policor. Ta vendimi kushtetutës duhet të zbatohet, ai është vendimi më i lartë që mund të merë një institucion në Kosovë, prandaj edhe çdo person duhet ta zbatojë këtë vendim. Kërkesa jonë është shumë e qartë nga kryeprokurori i shtetit që menjëherë të zhvilloj procedura disiplinore për shkarkimin e kryeprokurorit të prokurorisë themelore në Prishtinë, zoti Kujtim Unishi. Për këtë rast ka reaguar edhe zyra e kryeprokurorit të shtetit, në të cilën thuhet se pas vendimit të gjykatës kushtetuese lidhur me rastin e sendjerës së Bahate Murina, prokurori i shtetit ka iniciuar procedurën disiplinore ndaj prokurorit të këtij rasti. Zyra e kryeprokurorit të shtetit njofton opinionin e gjerë publik se pas vendimit të gjykatës kushtetuese lidhur me rastin e të ndjerës së Bahate Murina, autoriteti kompetent në kuadër të institucionit të prokurorit të shtetit ka iniciuar procedurën disiplinore ndaj prokurorit të këtij rasti. Për epilogun e kësaj procedure opinioni publik do të njoftohet me kohë. Ndërkaq nga organizata kanë thënë se do të vazhdohet me protesta deri të ndodhë shkarkimi i kryeprokurorit Munishi.